Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. E trisht në Itali, nëna shqiptare vdes në gjumë, vajza 4 vjeçare e ruan për orë të tëra pasi mendoi se po flinte deri sa erdhi tezja. Një ngjarje e trisht në Itali, e mitura mendoi se nëna e saj ishte në gjumë dhe nuk donte ta shqetësonte, por gruaja kishte ndërruar jetë. Kështu e mitura 4 vjeçare ka parë nënën e saj për orë të tëra të vdekur deri në momentin që erdhi tezja, e cila ishte shqetësuar pasi e motra nuk i përgjigjej në telefon. Gruaja 40 vjeçare me origjinë shqiptare dyshohet se kishte ndërruar jetë nga një atak në zemër përgjatë natës, teksa flinte me vajzën e saj në banesën e tyre në Vdes. Kur motra mbërriti në shtëpi, ajo pa trupin e shtrirë në shtratë dhe më njëherë kuptoi se diçka kishte ndodhur. Mori foshën në krah dhe më pas njoftoi policinë dhe ambulancën. Por kur mbërritën ekipet e emergjencës, konstatuan se 40 vjeçaria ishte e vdekur. Karabinierët nga këshyra paraprake nuk kanë gjetur asnjë gjurmë që sugjeron vdekjen e dhunshme, përveç se atakut në zemër. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.